vjen kush është Dejjali. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Me lejnë Allah të Azza wa Jall, sot do të flasim për një nga shenjat më të mëdha të Kiametit, dhe që është shfaqja e Dejjalit. Ndodhia e Kiametit është një ngjarje shumë e madhe, sepse ajo shënon përfundimin e jetës së dynjas, shtatërimin total të saj, shtatërimin pa kthim, dhe fillimin e jetës së pafundme për secilin nga njerëzit, ose në xhennet, ose në xhehenem. Ajo është një ngjarje e madhe të mërshme. Prandaj shtatërimin, Kiametin do ta përjetojnë vetëm pabesimtarët, sepse është një lajmëri e madhe. Por Allahu i lartësuar nga mëshira e tij na tregoi neve se kjo ngjarje e madhe do të paraprihet nga disa ndodhi, shenja të çuditshme. Dhe këtë gjë Allahu i lartësuar e bëri si përkujtim për njerëzit, në mënyrë që ata, kur të shohin shenjat e tilla që të shfaqen, të kuptojnë se kjo jetë po përfundon, dynjaja po përfundon. Prandaj t'i kthehen Allahut me pendim, të përmirësojnë raportin e tyre me Zotin. Dhe nga këto shenja të mëdha është edhe shfaqja e Dejjalit. Shfaqja e Dejjalit. Dejjali është njëri si të tërë njerëzit. Pra, babai i tij është babai i tërë njerëzimit, Ademi alayhis salam. Në kuptimin që ai rrjedh nga bijt e Ademit alayhis salam, pra është njerëzor, nuk është mbi njerëzor dhe as ndonjë krijesë tjetër, por është njeri. Dhe hadithet e profetit alayhis salatu wassalam që flasin për Dejjalin janë shumë dhe janë mutawatira. Hadithi mutawatir është ai hadith që përcillet brez pas brezi, hallk pas hallke të zinxhirit të tij transmetues nga një grup i madh njerëzish. Dhe hadithi mutawatir është nga kategoria më e lartë dhe më e saktë e haditheve, për shkak të veçorive që ai ka. Dhe vjen në këto hadithe të profetit alayhi salatu selam rreth Dejjalit se ai përmendet me disa emra. Përmendet me disa emra. Kështu që përmendet me emrin El-Mesihu Ed-Dejjal. El-Mesihu Ed-Dejjal. Pra kemi të bëjmë një torë fjalësh, apo me një emër të përbërë nga dy emra. I pari është El-Mesih. Kuptimi këtu El-Mesih, ndër interpretimet kryesore që japin dietarët, është se fjala El-Mesih këtu ka kuptimin e atij që lëviz gjerësisht në për tokë. Dhe një nga veçoritë e Dejjalit është se ai do të shkojë në çdo vend, në çdo qytet, kudo, përveç Mekës dhe Medinës, që nuk hyn dot në to, siç do të përmendet. Një tjetër interpretim është se quhet El-Mesih sepse njëri sy i tij është i mbyllur, i mbuluar nga lëkura, si duket si pjesë e ballit, sepse është syri, vendi i syrit është i mbyllur me lëkurë të trash dhe nuk ka as qepall që të tregoj se këtu ekziston një sy, por si një vazhdimsi e ballit. Pra pamja e tij është e shëmtuar, siç do të përmendet. Dhe quhet Dejjal, fjala Dejjal ka kuptimin e gënjeshtarit të madh, mashtruesit të madh, sharlatanit. Kjo për faktin se Dejjali me sprovën që do të vi, dhe është sprova më e madhe e tërë njerëzimit. Sprova më e madhe për të njerëzimin, ardhja e tij. Do t'i gënjej njerëzit. Do të bëj gënjeshtra, do të vi me gënjeshtra të mëdha. Dhe gënjeshtra e tij më e madhe është se do ta quaj veten e tij Zoti. Dhe do t'i ftoj dhe do t'i urdhëroj pasuesit e tij që ta adhurojnë atë si Zotin.
Një tjetër emër i tij është Mesihu Dalala, Mesihu i humbjes. Fjalën Mesih e shpjeguam. Dalala, dalalatit, humbjes. Si thot profeti alayhi salatu wassalam, Mesihu Dalala yakhruju min qibali al-mashriq. Mesihu i humbjes do të shfaqet nga lindja. Pra nga lindja e radishullit arabik. Ndërsa argumenti për emrin e parë, fjala e profetit alayhi salatu wassalam, "Udhu billahi min fitnatil masihid dajjal." Kërkojini mbrojtje Allahut nga fitnja e Mesihut Dajjalit. Një tjetër emër i tij është Al-Awar ad-Dajjal, një sysh i Dajjal, apo i verbri. Quhet një sysh sepse ai ka vetëm një sy. Për faktin, siç përmendëm më parë, se syri tjetër, vendi i syrit tjetër shkrejtësisht i mbuluar me lëkurë dhe duket si vazhdimsi e ballit. Ka vetëm një sy. Thot profeti alayhi salatu wasalam, "Innal awra ad-dajjal yakhruju min qibali al-mashriqi fi zaman ikhtilafin min an-nas wa furqa." Një sysh i Dajjal do të shfaqet, do të dali, do të vinë nga lindja, në një kohë kur njerëzit do të jenë në një përçarje dhe grindje, konflikte të mëdha midis tyre. Pra kur të jetë kaos situata. Një tjetër emër i tij është Al-Awar al-Kadhab, një sysh i gënjeshtar, dhe çdo emër vëllezër po të vinë re tregon cilësitë e tij. Cilësitë e këqija që ai ka. Pra një sysh i gënjeshtar, thot profeti alayhi salatu wassalam, "Ma bu'itha an-nabiyyun illa andhara ummatahu al-awar al-kadhab." Çdo pejgamber që ka ardhur e ka paralajmëruar ummetin e tij për fitnën e një syshit gënjeshtar. Çdo pejgamber ka që e rrezikshme është fitnja e tij. Dhe lind pyetja, duke qenë se fitnja e Dajjalit është kaq e madhe, më e madhja fitnë në historinë e njerëzimit, në ekzistencën e njerëzimit, përse nuk është përmendur në Kur'an? Përse nuk është përmendur direkt në Kur'an ai dhe fitnja e tij? Thonë dietarët, kjo për faktin për ta nënçmuar, për ta nënçmuar atë dhe rolin e tij në formë poshtërimi për të, që të mos përmendet në ajetët kuranore, në librin e Allahut subhanahu wa taala, për faktin se ai do të vi me gënjeshtrën më të madhe, duke e quajtur veten Zot, ndërkohë që është vetëse njeri. Mund të thotë dikush, po edhe faraoni e quajti veten e tij Zot dhe u përmend në Kur'an. Thonë dietarët, kjo për faktin se fitnja e faraonit kaloi dhe u qartësuar kush ishte ai, fitnja e tij dhe dënimi që mori, përfundimi i tij ishte shkatërrues. Ndërsa fitnja e Dajjalit akoma nuk ka ardhur. Prandaj edhe nuk është përmendur në Kur'an. Tha më parë se Dajjali, ardhja e tij është nga shenjat e mëdha të Kiametit. Kjo për faktin se shenjat që tregojnë për afrimin e Kiametit ndahen në dy grupe, shenjat të vogla dhe shenjat të mëdha, dhe këto janë më pak se sa të voglat, por më të mëdhat. Për cilët në hadithin e Hudhaifa ibn Asidit el-Ghifariut radhiyallahu ta'ala anhu, se i dërguari i Allahut sallallahu se ka thënë, erdhi një herë profeti alayhi salatu selam tek ne dhe na gjeti duke diskutuar dhe tha, për çfarë po diskutoni? I tham, po diskutojmë për ndodhinë e Kiametit. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, innaha lan taquma hatta tarauna qablaha 10 ayat. Ajo nuk ka për të ndodhur derisa të shihni para saj 10 shenja. Derisa të ndodhin para saj 10 shenja. Dhe i përmendi tymi, Dajjali, kafsha, lindja e diellit nga perëndimi, zbritja e Isait, birit të Merjemes, shfaqja e Yexhuxhve dhe Ma'xhuxhve, 3 zhytjet apo përpirjet e mëdha të tokës,
Njëra në lindje, tjetra në perëndim dhe tjetra në gradishtullin arabik, tha profeti alayhi salatu wasallam, dhe vazhdojmë pas duke thënë, dhe e fundit për tyre zjarr që do të dalë në Yemen, duke i shtyr njerëzit në mahsharihim, në tokën e tubimit të tyre, pra në Sham, ku do të përqendrohen në fund të ekzistencës së dynjas në Sham. Dhe çdo pejgamber e ka paralajmëruar popullin e tij për Dejjalin, sepse ata nuk e dinin se kur do të shfaqej Dejjali. Nuk ishin lajmëruar nga Allahu. Allahu ja kishte fshehur atyre. Por dinin se fitnja e tij fitnë shumë e madhe, shumë e rrezikshme. Dhe ja tërhiqin vërejtjen, paralajmëronin popullin e tyre për fitnën e Dejjalit. Dhe gjë nga Allahu i lartësuar për të na treguar se sa e rrezikshme është kjo fitnë dhe sa kujdes duhet të tregojë muslimani nga kjo fitnë. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyyin illa wa qad anzara ummatahu al-a'war al-kadhab illa innahu a'war wa inna rabbakum laysa bi'a'war wa maktubun bayna 'aynayhi kaf fa ra. Çdo pejgamber ja ka tërhequr vërejtjen, e ka paralajmëruar popullin e tij për fitnën e një syshit gënjeshtar. Por ai është një sysh, ndërsa Zoti juaj nuk është i tillë, nuk është një sysh, nuk është i verbër, dhe ka të shkruar midis syve të tij kaf fa ra, pra fjalën kafir. Fjalën kafir. Pra profeti alayhi salatu wassalam dhe tha më pas, dhe ka thënë në një tjetër hadith, unë ju paralajmëroj juve prej tij. Nuk ka ndonjë pejgamber vetë se ka paralajmëruar popullin e tij prej tij. Edhe Nuhu, baba i dytë i njerëzimit, e ka paralajmëruar popullin e tij prej tij. Pra subhanallahu, që në kohën e Nuhut alayhi salam dhe pejgamberët në vazhdimsi kanë folur për Dejjalin. Por unë ju them juve një fjalë që nuk ja kanë thënë pejgamberët e mëparshëm popujve të tyre. Dijeni se ai është i verbër, një sysh, ndërsa Allahu i madhëruar dhe i lartësuar nuk është i verbër dhe as një sysh. Nuk është i tillë pra. Pra Allahu subhanahu wa taala, përveç se ja mësoi profetit alayhi salatu wasallam çështjen e Dejjalit dhe urdhëroi atë që t'ia tërheqë vërejtjen ummetit të tij dhe i tregoi se ky ummet do ta përjetojë atë sprov, por i tregoi edhe shenja që profetët e mëparshëm nuk i dinin dhe nuk ja treguan popujve të tyre. Cilat janë të shenja? Ndër këto shenja është se ky është një sysh, siç e përshkruam më parë. Dhe fitnja e tij, fitnja më e madhe e njerëzimit, thot profeti alayhi salatu wassalam, ma bayna khalqi Adam ila qiyam as-sa'a khalqun, dhe në transmetim, amrun akbar min ad-Dajjal. Nuk ka që nga koha e krijimit të Ademit e deri në kiamet krijim apo çështje më të madhe se sa ajo e Dejjalit. Fitnja më e madhe. Allahu na ruaj. Sa fitnë kanë ndodhur dhe do të ndodhin, të mëdha, që kanë shkatruar shoqëri njerëzore, perandori, mbretëri e tjerë, nuk krahasohen me fitnën e Dejjalit. Kaq të këqija do jenë pasojat e fitnës së tij. Për të arsye profeti alayhi salatu wassalam i kërkonte mbrojtje Allahut nga fitnja e Dejjalit dhe urdhëronte muslimanët që t'i luteshin Allahut, t'i kërkonin mbrojtjen nga fitnja e Dejjalit, siç thot në hadithin e tij, udhu billahi min adhabillah, udhu billahi min adhabil qabr, udhu billahi min fitnetil mesihid Dejjal,
udhu billahi min fitnetil mahja wal mamat. Kërkojini mbrojtje Allahut nga dënimi i Allahut. Kërkojini mbrojtje Allahut nga dënimi i varrit. Kërkojini mbrojtje Allahut nga fitnja e Mesihit Dejjalit. Kërkojini mbrojtje Allahut nga fitnja e jetës dhe e vdekjes. Dhe do të shohim dietarët të cilët e përkujtonin Dejjalin, hadithet rreth tij, rrezikshmërinë e fitnes së tij, sa që ka thënë një ndër dietarët, Es-Safariniu, që ka vdekur në vitin 1180 të Hijrit, kërkohet nga njerëzit e ditur që t'i përhapin dhe t'ua tregojnë hadithet e Dejjalit të tjerëve, fëmijëve, burrave, grave. Pra çdo lloj moshe, çdo lloj kategorie t'ia tregojnë, sidomos në kohën e sotme, thot ai, para 3 shekuj më tepër, ca viteve, sidomos në kohën e sotme, thot, ku janë shtuar fitnet dhe sprovat, dhe ku është zbehur dituria fetare. Qa mund të mendosh për kohën? Për kohën tonë. Dhe sahabët radiallahu ta'ala anhum e kishin frikë fitnen e Dejjalit. Frikësoshin. Si që vjen nga Ebu Sa'id el-Khudri radiallahu ta'ala anhu thot, ne i qëndronim pranë profetit alayhi salatu wasalam me radhë, pra qëndronim të porta e shtëpisë së tij me radhë, me qëllim që nëse ai kishte nevojë për diçka, ne të ishim prezent dhe të zbatonim porosinë e tij. Apo nëse i duhet të dilte natën, ne ta shoqëronim, ta ruanim nga frika se mos i bënte dikush dëm. Apo nëse i duhet të dërgonte dikënd në një vend tjetër, ne të ishim të gatshëm. Pra shihni çfarë përkushtimi dhe gatishmëri e kishin sahabët në shërbim të profetit alayhi salatu wassalam. Dhe si rrethoi tha, ushtuan sahabët që qëndronin të porta e profetit alayhi salatu wassalam. Kjo nga dëshira e mirë për të marrë sevape. Ushtuan numri i tyre, mund të qenë 2, 3, 4, 5 në fillim, ushtuan numri. Edhe kur ushtuan numri, edhe bisedat tani filluan të ishin në një grumbull më të madh njerëzish, me një prani më të madhe njerëzish dhe zëri më i lartë, si rrethoi. Doli profeti alayhi salatu wasallam dhe tha, çfarë janë këto biseda që bëni? A nuk ju kam ndaluar nga biseda të tilla, të fshehta pra, midis jush pra, me njëri tjetrin? I than, pendohemi tek Allahu. O i dërguari i Allahut, ne po flasim rreth Dejjalit, Mesihut Dejjalit, nga frika e fitnes së tij. Profeti pra nga frika e fitnes së tij. Pra shprehen dhe diskutoni midis tyre, pra jepni rëndësi kësaj çështje. Profeti alayhi salatu wasallam u tha, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum min al-Masih indi? A doni t'ju tregoj se për çfarë kam unë frikë për ju më shumë se vetë fitnja e Mesihut Dejjalit? Pra, fitnja që unë ju trembem juve nuk është Dejjali, por diçka tjetër. I than, po i dërguari i Allahut, na trego. Tha profeti alayhi salatu wasalam, ash-shirku al-khafi an yaquma ar-rijalu ya'mal limakan rajulin. Shirku i fshet, riaja, syefajsia. Dhe shpjegoi profeti alayhi salatu wasalam duke thënë, kur njerëzit veprojnë mirë për shkak që t'i shohin dikush tjetër. Syefajsia shumë e rrezikshme në jetë. Nuk e ndjen. Allahu na ruaj. Gjë që tregon që muslimani duhet të ruhet, duhet të frikësohet nga syefajsia. Duhet të frikësohet nga niyeti i tij. Sidomos kur i bën adhurimet publikisht, në publik. Duhet të ruhet nga kjo gjë. Edhe gjithashtu përcillet nga Nawas bin Sam'ani radhiyallahu ta'ala anhu thot se një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pas sabahut na kujtoi neve, na foli rreth Dejjalit, duke përçmuar Dejjalin, por edhe duke treguar, zmadhuar rrezikun e tij.
Sa që ne menduam se ai ishte pranë plantacionit hurmave që ishin pranë nesh. Dhe u frikësuam dhe profeti alayhi salatu sallam e vuri re të gjë dhe na tha, pse jeni në gjendje të tillë? I tham, o i dërguari i Allahut, ti na folën për Dejjalin në një mënyrë të tillë që ne u frikësuam aq shumë sa që mendojmë apo po na duket sigurisht ai është pas hurmave këtu. Pra pas pemëve të hurmave këtu. Pra kaq bukur ja tregoi profeti alayhi salatu sallam. Dhe kaq shumë e ndjen sahabët radhiyallahu ta'ala, pra tregon frikë nga kjo fitne. Profeti alayhi salatu sallam tha, "Ghayru ad-Dajjal akhwafani alaykum." Një tjetër fitne e kam më tepër frikë për ju se sa vetë ajo e Dejjalit. Kjo për faktin se nëse Dejjali tha del, shfaqet dhe unë jam midis jush, unë do t'ju mbroj dhe do të dal garant për të. Pra kundra ti, do të dal si garant që ju jeni të shpëtuar. Se unë do t'ju mbroj kundra ti. Por nëse ai shfaqet dhe unë nuk jam, atëherë se cili njeri për veten e tij. Për veten e tij, dhe Allahu do të më zëvendësoj mua për çdo musliman. Kuptimi do të më zëvendësoj, pra do të jetë mbrojtësi, ruajtësi i çdo muslimani. Nga kjo fitne. Dhe cilat janë cilësitë e Dejjalit? Cilat janë cilësitë e tij? Thonë dietarët, ndërta el-Imam el-Qurtubiu, nga dietarët e Andaluzit, ka vdekur në vitin 671 të Hijrit. Ka thënë se profeti sallallahu alaihi wasallam na ka përshkruar aq mirë dhe ka treguar detaje aq të qarta dhe të shtjelluara për Dejjalin, sa që arrin ta dallojë dhe ta kuptojë çdo njeri i mençur me mend në kokë. Por ai të cilit Allahu i cartoi mjerimin dhe pasoi Dejjalin, do të përfundojë në shkatërim. Së pari, nga cilësitë e Dejjalit është se është trup madh. Ka trup me përmasa të mëdha. Siç tregon profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Temim ad-Dari. Temim ad-Dari është nga ata që e pan Dejjalin në një udhëtim ku anija ndaloi pranë një ishulli në det. Do ta përmendim hadithin më pas, por thjesht si për të kuptuar këtë pjesë të hadithit. Dhe e pa Dejjalin dhe ja tregoi profetit alayhi salatu sallam. Dhe profeti alayhi salam kur e dëgjoi nga Temim ad-Dari, e aprovoi dhe ja tregoi sahabëve. Duke u thënë, thot Temimi, fjalë që e tregon dhe përcjell profeti alayhi salatu sallam. Dhe ne, pra pasi zbritin në këtë ishull, nxituam të hynim në një kështjell të braktisur, të madhe. Pan atje një kështjell të madhe, të braktisur, dhe në të pam një njeri me trup aq të madh sa nuk kemi parë më parë si ai. Nuk kemi parë më parë si ai, me trup të madh. Tjetër cilësi i tij është se ngjyra e lëkurës së tij është e kuqarremt. Ngjyra e lëkurës së tij është e kuqarremt. Siç vjen në të njëjtin hadith, ku thot, më pas shkova dhe gjeta atje një njeri të kuqarremt me trup të madh. Dejjali me ngjyrë të kuqarremt dhe trup të madh. Një tjetër cilësi e tij është verbëria në sy. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, wa inna al-masih ad-dajjal a'ru al-'ayni al-yumna ka'anna 'aynahu 'inabatun tafiyatun. Mesihu ad-dajjal është një sysh, pra syri i djathtë i tij është awar, i verbër. Dhe syri i tij është si kokra e rrushit e fryr, e dal. Pra pamje e shëmtuar, apo jo? Njëri sy mund ngron dhe tjetri është ka këtë pamje. Tjetri ka këtë pamje. Ndërsa në përcjelljen e Muslimit tregohet që i tillë është syri i majt.
Këtu përmendi djathi. Disa dietarë thonë se transmetimet që tregojnë për të djathin janë më të sakta, më të qëndrueshme, dhe ato merren përballë. Të tjerë thonë jo. Njëra transmetim tregon cilësinë e njërit sy, tjetri tregon cilësinë e syrit tjetër. Pra edhe ai sy me cilin sheh, prapë ka me defekt. Nuk është i rregullt, edhe pse ka një sy. Prapë edhe atë se ka të rregullt, dhe ka të shëmtuar. Gjë që tregon paraqitjen e keqe e shëmtuar të tij. Lind pyetja, përse Allahu i lartësuar nuk e bëri Dejjalin krejtësisht të verbër, por e la me një sy dhe atë me defekt, pra që të shohi, të arrit të shohi. Kjo, sepse qëllimi i shfaqjes së tij është sprova e njerëzve. Sprovimi i njerëzve. Sprovimi i njerëzve, dhe nëse do të ishte krejtësisht i verbër, kjo nuk mund të ndodhte. Pra me urtësi nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam për syrin e mbyllur të tij, thot inna ad-dajjal mamsuhul ayn alaiha dhafaratun ghalidhatun. Dajjali e ka të mbyllur, të mbuluar syrin me lëkurë të trash. Pra, njëri sy i tij, ai që nuk ekziston, është i mbuluar me lëkurë të trash. Nuk ka asgjë ball. Pra duket si vazhdimësi e ballit, si të jetë akoma ball që zbret. Pra shihni sa i shëmtuar është Dejjali. Dhe midis syve të tij është ka mbishkrimin kafir. Thot profeti alayhi salatu wasalam, ad-Dajjal mamsuhul ayn maktubun bayna aynayhi kafir thumma tahajjaha kaf fa ra yaqra'uhu kullu muslim. Thot Dejjali e ka të fshirë, të mbyllur syrin, dhe midis syve të tij, pra atij që nuk ekziston, dhe tjetrit, pra këtu, ka të shkruajtur dhe i gërmëzoi profeti alayhi salatu wasallam shkronjat e fjalës kafara kafir. Kafir. Arrin ta lexoj çdo musliman. Arrin ta lexoj çdo musliman. Si janë flokët e Dejjalit? Thot profeti alayhi salatu wassalam, jufalu sha'r. Flokët e tij janë të dendur. Nuk i ka të rrallë, i ka të dendur. Dhe në një tjetër hadith, gja'dan qatatan, me rrica, të dendur me rrica. Dhe kjo tek arabët nuk është e preferuar, nuk është e pëlqyer. Dhe po t'i bëjmë bashkë të gjitha ato cilësi, na del pamja e njeriu të shpifur. Ngjyrë e kuqerremt, trupi i madh, njëri sy i mbuluar, dhe ka të shkruar midis syve të tij këtë mbishkrim. Dhe një tjetër cilësi e Dejjalit është se nuk lind fëmijë. Thot profeti alayhi salatu wassalam, innahu la yulad lahu. Ai nuk lind fëmijë. Nuk le pasardhës. Dejjali. Çfarë është Dejjali? Cili është realiteti i Dejjalit? Thamë edhe më parë se Dejjali është njeri, nga pasardhësit e Ademit alayhis salam. Pra do të lind nga një burrë dhe një grua, si të tërë njerëzit e tjerë. Ka lindur nga një burrë dhe një grua, si të tërë njerëzit e tjerë. Por ka disa gjëra të veçanta, të cilat Allahu Azza wa Jall ia dha për ta dalluar, për të sprovuar njerëzit. Allahu ja mundësoi, jo sa ai ka nga fuqia e tij. Kjo për faktin se nëse do të kishte fuqi të tillë vetë, të vinte nga vetvetja e tij me gjëra të tilla të jashtëzakonshme, atëherë gjëja e parë që do të bënte, cila ishte? Do të përmirësonte imazhin e tij. Do të rregullonte paraqitjen e tij, do të hiqte atë shëmtirë të tij, por nuk ka mundësi ta bëj. Sepse është i dobët. Është i dobët.
Dhe nga gjërat e veçanta është se do të ngjall atë që e vret, do të vi historia. Do të shfaqen stolit e dynjas dhe gjelbërimi i saj. Do të vi dhe me të do të jetë kopshti, zjarri dhe dy lumenj. Do ta ndjekin pas thesaret e tokës. Thesaret e fshehurat e tokës do ta ndjekin pas. Do ta urdhëroj qiellin të lëshoj shi, do të bjerë shi. Do ta urdhëroj tokën të gjelbërohet, të lulëzohet dhe do të bëhet e tillë. Të çuditshme. Prandaj fitnia e tij është e madhe. Allahu na ruaj. Por në fund të fundit, Dejjali nuk është gjë tjetër vetëse një njeri dhe i pafuqishëm. Prandaj frika për Dejjalin nuk duhet të jetë frika për të si individ. Jo. Por thon dietarët, frika për të është si frika për çdo mizor që ka pushtet, që ka fuqi dhe mundësi të bëj keq, për shkak të dëmit dhe fitnes që ai paraqet. Cila është gjendja e Dejjalit tani, aktualisht? Edhe në momentin që ne po flasim. Dejjali është i gjallë, është krijuar, ka lindur, ekziston. Siç vjen në hadithin e Temim Darit, radhiyallahu ta'ala anhu, që ja tregoi profetit alayhis salatu wassalam, dhe profeti alayhis salatu wassalam ja përcolli sahabëve të tij, çfarë tha kur e pan të njëri ju afruan dhe bën bisedë me të? I tha, unë do t'ju tregoj për veten time, i tha. Dhe unë jam Mesihu. Unë jam Mesihu. Mesih është edhe emër apo cilësi e profetit të Allahut Isa alayhis salam. Por për Dejjalin që fjalë është për çmim, në çmim, ndërsa për profetin e Allahut është lavdërim, nderim. Prandaj përveç Mesih, do të thuash edhe Mesihu Dejjal, për të dalluar nga profeti i Allahut. Dhe ardhja dhe shpejt do të lejohet shfaqja ime, dalja ime midis njerëzve. Dhe ai ndodhet në një ishull, në një det. Si sot Temim Dari thotë, hypëm në një anije rreth 30 persona nga fisi Lakhm wa Judham, nga dy fiset të Jemenit. Dhe për një muaj dallrat na kanë dërguar sa nga njëri drejtim në tjetrin, pra ka qenë deti me dall, nuk kanë arritur ta komandojnë anijen dhe ta orientojnë, ta drejtojnë atje ku duan, por nga i ka çuar dallra. Derisa hipëm në një varg, pra varg që shoqëronte anijen, në mënyrë që kur ta afroheshin te bregu, se dihet anija nuk afrohet në breg dhe nuk ka pasur atëherë mole që ta afrojnë anijen dhe të zbresin direkt në tokë. Por hypshin në varg dhe zbritshin nga anija në breg dilshin. Dhe përfunduan pra, hypëm në varg dhe zbritëm në një tokë, në ishull, në kohën e Akshamit. Në kohën e Akshamit. Dhe në një ishull. Pra kur në një ishull, në kohën e Akshamit. Dhe në këtë ishull takuan Dejjalin. Pra ku është vendodhja e Dejjalit? Në këtë ishull. Dhe Dejjali nuk është i lirë. Dejjali është i prangrosur. Dejjali është i lidhur. Siç e tregon sahabi që ja tregoi profetit alayhis salatu wassalam, thotë, dhe pasi zbritëm nga anija, nxituam dhe hymë në atë kështjellën e madhe të braktisur që e përmendëm më parë. Dhe atje pam një njeri me përmasa aq të mëdha sa nuk kemi parë njeri të tillë më parë. Dhe në një të lidhur, të prangrosur në një mënyrë të çuditshme, duart e tij të lidhura pas qafës, me hekura, në këtë mënyrë. Dhe nga gjunjët dhe këmbët e tij nga gjunjët deri te kyçet të lidhura me hekura, me zinxhir, me pranga. Pra i lidhur fort Dejjali. Cilat janë shenjat që lajmërojnë se ardhja e Dejjalit është afër? Cilat janë shenjat që lajmërojnë se ardhja e Dejjalit është afër?
Ashtë. E para është se hurmat e vendit Bejsan nuk do të japin më prodhim. Hurmat e vendit Bejsan nuk do të japin më prodhim. Ky është vendi Bejsan. Një qytet në Palestinë. Kur themi Palestinë, s'kemi për qëllim Palestinën që ka mbet sot dhe pjesën tjetër ka pushtu mizori që fut. Allahu i shtataroft dhe të çiroft sa më shpejt atë vend. Bejsan është një qytet në veri të Palestinës, rreth 120 km nga Kutsi. Kutsi është Jeruzalemi. Jeruzalemi i thonë ata, pa besimtarët, ne i themi Quds. Kështu ka ardhur në tekset fetare. Quds, i shenjti. Dhe kur Temimet Dari me të tjerë takuan Dexhalin, ndër të tjera Dexhali pyeti, më tregoni rreth hurmave të Bejsanit. Ata i thanë, çfarë do që të dish rreth këtyre pemëve në atë vend? Pra pse çfarë do të dish? Tha, a japin akoma prodhim pemët atje, hurmat? Thanë po. Tha, ardhja ime do t'jetë kur ato të mos japin më prodhim. Pra, jeton si pemë, po s'ka më hurma. Dhe thonë studiusit se kjo shenjë ka filluar të shfaqet që para 108 vjetësh. Dhe ka thënë Yaqut el-Hamawi, historian, geograf, eksplorator musliman, ka vdekur në vitin 626 të Hijrit, pra rreth 600 ca vite më parë. Jo, rreth 800 vite më parë. Thotë, dhe unë kam vëzhguar vazhdimisht atë vend, hurmat, atë plantacionet e hurmave në atë vend. Dhe kam parë se deri në kohën time, thotë, vetëm 2 hurma nuk po jepnin më prodhim. Ai flet para 800 vjetësh. Ndërkohë para 100 vjetësh është shtuar numri i tyre, që të mos japin më prodhim. Ka filluar të realizohet kjo shenjë. Dhe ky ishte vendi Bejsan, pra nuk e di nëse arrin të dalloni, plantacion me hurma në qytetin Bejsan në veri të Palestinës. Shenjë tjetër që tregon për ardhjen e Dexhalit është edhe tharja e liçenit Tiberius. Ai sot ndodhet në territorin e pushtuar nga xifutët dhe ka një tjetër emër. Duket se liçeni Galileas. Më duket. Por Tiberius. Kështu vjen. Në të njëjtin hadith të Temimet Darit, ndër të tjera Dexhali e pyet, do të di a është afruar koha e ardhjes, e lirimit të tij, çirimit të tij. I tha, më tregoni për liçenin Tiberius. Ato i thanë, çfarë do që të dish rreth tij? Ai tha, a ka akoma ujë? Ato i thanë, po. Ai tha, ardhja ime do të jetë kur të mos jetë më në të ujë. Ja, ky është liçeni Tiberius, me kjo njolla blu, njolla blu. Dhe këtu e kemi edhe foto, në të dy foto të liçenit Tiberius, pra është liçen i madh. Dhe këtu kemi fillimin e tharjes së liçenit. Kanë dalë pjesët e relievit të sipër me të larta kanë filluar të shfaqen si ishuj. Shihni, ka dalë si ishull dhe shihni se sa po të shihni buzën e liçenit ka rënë niveli dhe kanë dalë barishte. Bim, ka filluar të duket bimësia nga brenda të dalë sipër. Dhe ky liçen ndodhet në veri të Palestinës, rreth 150 km nga Kutsi, larg Kutsit. Një tjetër shenjë është tharja e burimit Zugar. Tharja e burimit Zugar, ky ndodhet në Jordani. Ndodhet në Jordani, rreth 85 km larg
Krutësit. Jordaninë e sotme. Dhe në të njëjtin hadith Dejjali pyet, më tregoni për ujin e lumit apo burimit zugar. Ata i thanë, çfarë do të dish rreth ti? Ai tha, a ka akoma ujë? A e përdorin akoma njerëzit atë për mbjellje? Ata i thanë, po, uji është i shumë dhe njerëzit e përdorin akoma për mbjellje. Dhe kanë thënë studiuesit se uji i tij ka filluar të paksohet tani dhe quhet burimi i abatas. Ja kur t'jeni me foto këtu. Pra burim që përdoret për ujitje me përmasa të mëdha si burim, por shihni si ka përfunduar. Si një pëll i vogël uji midis kallamishteve. Midis kallamishteve. Këto janë pra çfarë mund të themi sot rreth shenjës së madhe të kiametit, shfaqjes së Dejjalit. Në netët e ardhshme inshallah do të vazhdojmë me kohën kur do të dalë Dejjali dhe veçoritë e tjera të periudhës në cilën do të jetojë Dejjali. Ne lutim Allahun e lartësuar na mbrojë neve nga fitnet të dukshme dhe të padukshmet, të mëdhat dhe të voglat prej tyre. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.